Për aratisjen nga qendra klinike universitare e Kosovës ish kryetari Skënderajt Sami Lushtaku ishte liruar nga akuza në prill të 2020-s. Por për akuzat për ndikim në dëshmitari krim të organizuar lidhur me friksimin e tyre që ndërlidhen me rastin Drenica, ai po vazhdon për balljen me drejtsin, me që rasti ende nuk ka marrë epilog. Të premten ai bashk me të akuzuarit të tjerë në këtë rast u paraqitën në sallën e gjykimit ku u zhvillua seanca statusore në departamentin special të gjykatës themelore në Prishtinë. Avokati i Lushtakut Artan Qerkini kërkoi që të mos pranohen si prova disa dokumente serbe. Dhe disa faturave të cilat kanë të bëjnë me trajtimin mjekësor të bashkëshortës e dëshmitarit C. Këto prova janë siguru pa ndihmë juridike ndërkombëtare. Ja, aty e ke. Dëshmitarit C është përgjua. Më thonë, ne e dim që mundet mu përgju vetëm personin për cilin ekziston dyshimi bazuar se ka kryer vepër penale apo se do ta kryej vepër penale. Apo është në kryerësi për veprën penale. Ndërsa dëshmitari, këtu shkruan është për gjuhë, do thotë si është kjo është në kundërshtim me rregullat procedurale. Kërkesën e Qerkinit e kundërshtoi prokuroria speciale. Raporti mjekësor është raport mjekësor. Nuk besoj se ka ndonjë rënë me bon. Po, do të propozoj që propozimi avokatit të ulët. Gjykimi në këtë rast pritet të fillojë në nëntor të këtij viti, ndërkohë në prill të 2020-s gjykata e kishte liruar nga akuza Lushtaku në rastin e arratisjes nga QKUK-ja në vitin 2014, kur ai po merrte trajtim mjekësor në kohën sa ndodhej në paraburgim në rastin Drenica. Por e kishte dënuar me 12.000 euro gjob për dy arratisje të tjera që kishin ndodhur një vit më vonë, më 2015.